Përshëndetje nëzënës të dashur, unë quhem Blerim Hyseni, mësimdhënës e matematikës. Sot do të mësojmë për ndryshimi i katrorëve. Këtë njësi mësimore e gjeni tek libri Matematika 8, faqe 88. Ndryshimi i katrorëve. Për dy numra real, A dhe B vlenë. A plus B herë A minus B është e barabart me... Kemi thonë që gjdo term i polinomit të parë e shumëzën se cilin term të polinomit të dytë. Andaj edhe kemi A herë A minus A herë B plus B herë A minus B herë B. I kryim veprimin e shumëzimit A herë A na jep A në katror minus AB plus AB minus B herë B na jep B në katror. Shohim qartë që minus AB plus AB thjeshtohen, andaj edhe kemi A në katror minus B në katror. Pra, vërtetuam që për çdo dy numra real, A dhe B vlenë. Duke quajtur termin A i pari, kurse termin B i dyti, formulën për ndryshimin e katrorëve e lexojmë. I pari plus i dyti her i pari minus i dyti është e barabart me të pari në katror minus të dytin në katror. Vërtetimi geometrik i formulës. A plus B her A minus B është e barabart me A në katror minus B në katror. Tani shohim vërtetimin geometrik të formulës. Kemi marrë një drejtkëndësh me brinjët A plus B dhe A minus B. Me së ne kemi thënë së brinjën e si përfaqës e ti dhe së dë së brinjën e si përfaqës e ti. Andaj, nga figura një vrejmë. Së ne plus së dë është e barabart me A plus B herë A minus B. Nëse rrotullojmë këtë drejtkëndshin, merë formën e katrorit, ku kemi mbrinjen A. Nga figura 2 vrejmë se A në katror minus B në katror është e barabart me së një plus së dë. Nga kjo rjedhë se A plus B herë A minus B është e barabart me A në katror minus B në katror. Pra, pomë, vërtetimin geometrik të formulës. Shembull 1. Duke zbatuar formulën për ndryshimin e katrorëve njësoni. X plus 5 herë x minus 5. Tani shohim zgjidhjen. X plus 5 herë x minus 5. Kemi thonë që çdo term i polinomit të parë e shumëzon se cilin term të polinomit të dytë. X herë x minus x herë 5 plus 5 herë x plus herë minus na jep minus, minus 5 herë 5. X herë x është x në katror, minus 5x plus 5x minus 5 herë 5, 25. Shohim qartë që minus 5x plus 5x është 0, andaj edhe kemi x në katror, minus 25. 25 mundemi me shënu si 5 në katror. Pra, x plus 5 herë x minus 5 është e barabartë me x në katror minus 5 në katror. Shembull 2. Duke zbatuar formulën për ndryshimin e katrorëve njësoni. 2x plus y herë 2x minus y. Shohim zgjidhjen. 2x plus y herë 2x minus y, kemi thonë që çdo term i polinomit të parë shumëzon se cilin term të polinomit të dytë. 2x herë 2x minus 2x herë y plus y herë 2x plus herë minus na jep minus minus y herë y. 2 herë 2 4, x herë x, x në katror, minus 2x y,
plus 2x ypsilon minus ypsilon, herë ypsilon a jep ypsilon e 4-or. Shihet qartë që minus 2x ypsilon plus 2x ypsilon është 0, andaj edhe kemi 4x në 4-or minus ypsilon e 4-or. Pra, nëzën së dashur, pam se si zgjidhe detyra duke zbatuar formulën për ndryshimin e 4-orve. Për detyrë shtepije kemi nga matematika 8, tek libri bazë, faqe 91, detyrat 1, 2 dhe 3. Nëzën së dashur, bes me shpresën që me keni kuptuar, ndaj faliminderit për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.